Ashtu siç bëri në prezantimin përpara eurodeputetëve edhe gjatë konferencës për shtyp në Bruxelles, eurokomisioneri i zgjerimit Johannes Hahn kërkoi që Shqipëria të përpiqet më shumë që të tregoj se po lufton korrupsionin në të gjitha nivelet, duke vënë theksin veçanërisht tek reforma në drejtësi. E ndërsa vlerësoi progresin e deritanishëm, Hahn bëri thirrje për garantimin e të drejtës së pronës. In Albania, I welcome the steady progress. Mirëpres programin e vazhdueshëm në Shqipëri, në adresimin e prioriteteve kyçe me qëllim hapjen e negociatave për anëtarësinë dhe në vazhdim në reformave të nevojshme për të avancuar integrimin në Bashkimin Evropian. Megjithatë, duhet bërë më shumë sa i përket sundimit të ligjit, në veçantë në kryerjen e reformës të thellë në gjyqësor dhe ndërtimin gradual të dhënave solide në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në të gjitha nivelet. Nevojitet gjithashtu një qasje më sistematike për mbrojtjen e drejtave themelore. Sa i përket drejtës së pronës, duhet të finalizohet legjislacioni për kthimin dhe kompensimin e pronave. Ndërkaq që raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian Knut Fleckenstein paralajmëroi se procesi i dekriminalizimit mund të përfundojë këtë javë. Duke folur gjatë prezantimit të paketës së zgjerimit në Komisionin e Jashtëm të Parlamentit Evropian, edhe Fleckenstein tha se reforma në drejtësi duhet jetë prioriteti kryesor për Shqipërinë. Kemi qenë në Tiranë dhe kemi folur mbi dekriminalizimin. Kam besim se këtë javë do të ketë dialog mes partive të mëdha që kjo temë të përfundohet në parlament. Këtë vit e shoh mjaft pozitiv duke parë faktin se të dyja palët janë afruar në qendrimet e tyre. Mendoj se reforma e drejtësisë dhe sistemi gjyqësor duhet të jetë prioritet numër 1 për 6 muajt e ardhshëm.